është shumë normale. Dilli se ose nxen krejt? Po, beso që sa herë marsha telefonin, fotografitë tona, darsme, se të kanë gjegjit e o, ku, ku marrën vike pasha, zot, ani kur më thirrshe nëpër emisione, të lutëm, të ishna mësë më thirrnin që të kohë, në të harrohet pak puna darsme, se u bo pas një tendencë, pa asnjë tendencë jo na, po pa shkru, po më të shkru, Beso, Se që na gjenohet për javë dhe kush kush shkruan për neve. Po jo, bre nuk është. Tap po martu keq shkruan. Nuk është për ato, po që nuk e di, unë thash edhe ma herët. Kush s'e kum prit që ka më kon me pas bujë kaq të madhe kjo darsëm. Po Ishalla kemi prap darsma qështu, le të shkruajnë, me rëndësi darsëm. Kur jemi te darsma në me akit, dikon që e ke harru dhe do me kërku folje. Dikon të zemrës tonë. Familjes ose nuk është dhe që estrada. Me kërku folje, me thonë diçka më falë se Jo, tash, unë e thash edhe ma herët, mm. me emën, s'po di, s'po muj me cek se mi dhnohet dikush tjetër, mi dhnohet ky pse mu s'më tha, ka po, harruar. Po ti ka që e kitë gatë, se s'ka nevojë më të dhnu Sadria ose Shefqeti për... Jo, të familjes nuk e kum harru, besoj që jo, Mëse ke harru këshin e parë, po, jo, jo këshin e parë se kum harru, e kum harru një, një blerimi, një mjeshtër tonë, e kemi house majstor, më i me thonë. Blerimi? Blerimin, po vallaj. Blerimi na fola, çka, çka po nam blerimi? Blerimi është punëtor i joni gjithçka. I skenografisë shtëpisë. I krejt, çka kemi, na i thonë blerim, guto, blerim, guto, çka. A, je pas një punë, sikur ajde që ko shpia që është. Jo, beso, edhe kur erdh një ditë mas darsmës, erdh blerimi diçka me na, se i met pak banesa kushtrimit pa, pa do gjona të vogla pa i përfundu, edhe erdh, edhe po ham buk, ra muhabeti i darsmës, ku, ku thash o Blerim, kena harru me të thirrë, ai u këputu ke, tha, se s'ka gajle, te dy ditë para darsmës u konë aty. Pse bre thash nuk e përmendsh që të punën e darsmës Tash kur shkruajnë për të ja ke harru që të Blerimi pa ftu del Blerimi. Bom bom Blerimi. Jo, sinqerisht po tham. Ja ke harru pa ftu që të Jo, unë e thash, jo, unë e thash, domethënë kjo pak me humor u kon për Blerimin, po për një men kum harru. Disa, jo që si kum harru, po thash edhe ma herët, ju kërkoj falje kolegëve, miqve, dashamirëve që nashta kanë prit mu kon darsëm, po ka qenë e pamundun mu kon krejt, se mas pari kom pas qef me pas rrethin familjar, se kjo është darsëm e familjes, e shpis. T'ishte naj event i profesional.